Një aksident i frikshëm ka ndodhur rreth orës 3:30 të mëngjesit, ku janë përfshirë dy automjete me tre persona të plagosur rëndë. Aksidenti ndodhi në autostradën Fier-Lushnjë në afërsi të pushimit të shoferit. Një furgon tip Benz që transportonte pasagjerë drejt aeroportit të Rinasit është goditur nga pas nga një automjet tip Benz gjatë një parakalimi. Pas përplasjes, nga shpejtësia e madhe, Benzi ka thyer barrierat e hekurta, ka dalë nga rruga në anën tjetër të kanalit kullues përgjatë autostradës dhe është përfshirë nga flakët. Kanë arritur të dalin nga mjeti gjallë katër personat që udhëtonin në Benzin që u dogj. Nga ana tjetër, furgoni i udhëtarëve me të cilin udhëtonin drejt Rinasit 7 pasagjerë dhe drejtuesi i mjetit kanë përfunduar qindra metra larg. Të plagosurit janë dërguar menjëherë në spitalin e Lushnjës, ku po marrin ndihmën e duhur mjekësore. Sipas policisë, rreth orës 3:30 në aksin rrugor Fier-Lushnjë, automjeti me drejtues shtetasin KE 24 vjeç, banues në Fier, është përplasur me automjetin me drejtues shtetasin DT 55 vjeç, banues në Fier. Si pasojë e përplasjes janë dëmtuar tre pasagjerët e automjetit që drejtohej nga shtetasi DT, shtetasi GK 68 vjeç, shtetasja SJ 44 vjeçe dhe shtetasja OK 54 vjeçe, të cilët ndodhen në spital në kujdesin e mjekëve jashtë rrezikut për jetën. Gjithashtu si pasojë e përplasjes, automjeti me drejtues shtetasin KE ka dalë nga rruga dhe ka marrë flakë, njofton policia. Policia në vendin e ngjarjes po punon për të zbardhur shkaqet e sakta të aksidentit.